mërziteni, o vëlla? Unë ty s'kam ofendu asnjëherë. Jo, jo. Asnjëherë. Zero. Ti më ke thënë lloj lloj idiot. Ça është komentatori, ça është komentatori komunales? Mo? Kush komentator ka radio komunale, ka radio nacionale, ka radio komunale. Komuna. Po ec, ec o burr. Se s'ka mor ka. Do të mua na do të Komuna Parisit. Komuna Parisit. Radio Komuna Parisit që radio komunale. Ec o kes, s'ke ti inteligjencë po përballë me mua në drejtim. Bravo, ka dhe radio lokale. Unë ashtu e di fjalën. Po, po. Tani, të më thuash idiot që prishesh shpejt. Sepse kisha gjuna në jetën time. Ti ke qejf të prishesh, qejfi është e bëre, e bëre vet. Qejfi është të prishesh. U dogje. Qejfi është të prishesh. Qejfi është të prishesh. Se ka fillimin e fjalës idiot. Ikën qejfi të prishja kullën, se ti ma prishe kullën. Qejfi është të prishesh. Se s'de, s'kishe ndonjë gjë tjetër më të mirë për të bo, po me prish kullën. Nuk e di çfarë është edukatë. Lërna punojnë dhe ato aty poshtë, të bëjmë të njëjtën formë. Po, sa kemi më mirë që të punojmë një? Çfarë doni? Qejfi është para prishesh, po ti s'di se ti prishesh shumë shpejt. Shumë gabim i ke thënë. Shpejt ti më tha. Të me, qafë të rime dyshe. Tani kuptoj Qafë të rime në dilema. Po dyshe kam i bo, i kishin bo na e prishi Stenaldo. Si pa edukat, idiot. Ore, ashtu e kam nis unë. Sa Lornës, ashtu është i tha. Je sjell, je sjell. A, ja, shikon që E tash e pranove, se çfarë gënjeve. Po duhet i vesh Mashtrus, gënjeshtar. Duhet i vesh që të rri. Provojmë gjithandej. Po s'ka kjo është gajë humbur. Po se s'kuptojnë çfarë do të thënë ti. Jo, po do ta bëj. S'kuptojnë çfarë do të thënë ti me atë fjali. Ato do lidhen me Brenda e nga stër Mbaj kështu, bëja kështu, siç e bëj unë. Je vetëm i zi. Je vetëm Dhe, dhe, dhe. Si, si i bën? Unë i bëj pak kështu, Je pak shiko, hark. po, që të qëndrojnë më qartë. Përmend qefin Dhe këto mund të na ndihmojnë. Të dal prapë unë i keq, o vlla, s'është problem fare. Më bëhet kot. Ti mi kanë ardhur tre zarfe të zinj për ty. Bravo, do të Edhe tashi do vi për ty. I radhës, i radhës. Do vi për ty. Pas e ti që të shpëtosh ti dhe të tregosh edukatën tënde, sa të bukur e ke tek prishja. Dyshe po i vend dhe këto lartë? Po. Jo përpara teje. S'ka edukat për Dyshe, dyshe. Po, po. Tregosh edukat përpara teje është budallik. Mirë. Futi dhe i koment kur t'ikësh. Mirë, nuk bajnë ndaj gjë të madhe, po që nuk ban as me prish lojën se jena krejt humbur bukur. Po pra. Po gjë çfarë bravo. Është bërë më gjithmonë. Po është bërë më, gjithmonë është bërë. Dua më. E gjithmonë tani Pse radhë doja na Do dalim prime, o vlla, do dalim, se s'ka vëmendje. S'ka vëmendje. për ty. Po do vdesësh për mua. Po e pse ti shkon gjithë Një një hiç që aq e ke Vdes për mua ti, vetëm mua më ke ngoj, 24/7. Thua ti. Unë jam the best baby. Po normalisht ma prishi lojën, kush është ai të ma prishi mua lojën? Pa patjetër, pse çka ka? Jo, dal ma bëj mu me letra. Brikina seriozisht e ke ti? Pse me letra m'ja bë dikujt? Se ç'a duhet kjo se pse me letra? Pse me letra Ik merru me m'ja punët bë? tuaja tash mos më caro nervat, hajde. Pse m'ja bë? Shko merru me nominimin e radhës. E di unë se ku t'ja bëj me letra, me okay? letra, po Okej? s'ke nevojë kërkon me Shko me letra. merru me nominimin e radhës dhe gjej çështjet e tuaja, mos e merr me ma mua. prishën se a gjujta kërkuna Kush? letrat në fytyrë. Edhe qa, pastaj po mos mi gjujtën letrat, edhe më në fytyrë mi gjujtën. Jo, në fytyrë s'ke nevojë m'ja gjujt kujt letrat, Ja gjuj kaq. unë kujt dua, okej? Jo, i hodh, ja hodhi I kështu. hodha in the kaq. air. Po, mirë ner ku ke aj, e hodhe. Nuk Jo, ban se edhe se marrë kaq. në atë Se situatë edhe që mu të tri bërë herë, opozitë. edhe mu, edhe mu, ma nuk jam mos ke marrë në pozitë, I don't nuk jam ke care mbrojt fare. Stenaldës edhe mu tri herë ma prishi. Po mirë, shumë mirë, ti je gocë e mirë, domethënë ta prishi lojën dhe ti i ktheve faqen tjetër. Tri herë ma Ti je e prishi. mirë, unë jam e keqe. Unë nuk reagoj në mënyrën tonë. Nuk reagon, po thjesht bën gabime trashanike, shkon nominon Mateon. Vazhdo mirë me situatën time, dashur. Se s'më se s'më nominove mu, a kishe konflikt me mu? Mirru, mirru me situatën time. Jo se S'po merrem me situatën tënde fare unë. Ti ke dalë si mos më keq është shpirt, dhe e fundos. Ik se si lojtare, Brigina ta, kisha shumë respekt për ty. Ti je lojtare? Ik si je lojtare fare. Po patjetër më e mirë se ty jam. Me atë që ke bën mbrëm më e mirë se ty jam. Duhet të jesh e qetë kur e bën. Shumë e qetë jam. Jo, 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 në sensin që nuk e ke më.